Çdo gjë që përfshihet brenda asaj videos është pjesë e krimit të përbashkët, edhe ai që xhiron, edhe ai që godet, edhe ai që shon, edhe ai që fyn. Për fatin e keq, ajo video tash nuk po ndalemi veç te ajo video se vitet e fundit na ka ra shumë shpesh me pa edhe raste tjera të njëjta që i kemi pa. Edhe kjo unë e shoh që është krejt si rezultat i mosmarrjes të masave për institucioneve, për shtetit, për arsye që nëse ti një herë dënon dikon për një rast till, nuk besoj që fëmijët e tjerë kanë me pas guximin me e përsërit. Kjo me një formë është bu një farë fenomeni për me u bu gangsteri shkollës, ose gangsteria shkollës, se janë të e dëgju fëmijët tash gjithçka po dëgjojnë, nuk i kap mosha për dënime me burg, nuk i kap mosha për këto, për ato. Veç një gjë dhe me pas parasysh që kjo e ka prish rinin dhe i qëtash. Është obligative nëse jo burgu, në shtetet evropiane ka veç qendra rehabilituese, por jo qendër rehabilituese ti me nejt edhe me shiju atë ndjenjën të nejt mrena. Po me provu edhe ata se çka do me thonë është një lloj burgu, ndoshta jo 100% burg, por i ka disa rregulla të veta. Jam psikolog që e din që duhet fëmia në momentin që krijon raste të tilla, që krijon dhunë të një fëmijë tjetër, duhet me patjetër që ai fëmijë me u përball me një dënim pa marrë